Do të vijojmë të flasim për situatën në Turqi. Në këtë moment do doja të përshëndesja gazetarin Abdulvehap Ejupi. Ejupi, faleminderit që gjete kohën, jemi së bashku. Kam përshtypjen kanë qenë ditë shumë të ngarkuara edhe për ty duke raportuar. Si është situata tani? Po, situata tani është vërtet ashtu siç pritej, në të jetë pas këtij termeti të jashtëzakonshëm, fol 2 termete 7.7 dhe 7.6 shkallësh të ditës së hënë. Dhe kemi arritur deri më në sot vetëm në Turqi kemi 18.323 të vdekur, do më në viktima, dhe mbi 75.000 të lënduar. Kemi afër 10.000 ndërtesa plotësisht të shkatruara dhe 10 mira të tjera të pabanueshme në farë mënyre në gjendje të para shkatrimit. Është si që është quajtur edhe zyrtarisht, është katastrofa e shekullit për Turqinë, por edhe për rajonin dhe ndoshta gjithë Europën, thonë në ka vite që nuk është përjetuar një katastrofë e kalibrit të këtill. Kjo është numri i bilancit. Kërkimet operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë anën të jenë në teren. Mbi 165.000 njerës të anën kërkim shpëtime dhe ekipeve speciale vazhdojnë, punë në tyre është një ushtri e tërë. Pra, anën shumica ushtrive të bashkimit në Europë nuk i kanë këtë numër, se është numri i vetëm operacionet të antarëve që bëjnë kërkim shpëtimin. Njëtën ko, ushtria është në ndim, gjandarmeria, është ushtria doktorve në farë mënyrë, është nëbi 100.000 doktor, gjithashtu janë të praniqëm atje, psikolog, e gjithë, pas të këtu, nuk do të harruar ndihman nga vendet e jashtme, duke e përfshirë nëbi 7.000 antarë të ekipeve kërkim shpëtimit nga 85 shtetet ndryshme të botës, duke përfshirë këto dhe vendet tonë në Shqipërinë, Kosovën e Maqedoninë. Vazhdojnë me entuziazëm fakt punën e tyre, me këmbëngulje, me shpresë për çdo shpirt dhe për çdo gjë që dëgjoj. Shumë kohë në fakt që nga momenti i tërmetit tani, a ka ende shpresë për të gjetur njerëz të gjallë në rënoja? Po, është, kanë kaluar mbi 105 orë, doanë që nga tërmeti dhe ende vazhdojnë të gjendën të nxirën njerëz, doanë fëmijë kryesisht nga gërmadhat e mëdhaja që janë atje, doanë është mrekulli e vërtet, këta që çfarë po shohin dhe çfarë po përjetojmë këto momente, dhe sot, më para pak qastesh, një familje e tërë prej shtetantare shumë nxorë, tre fëmijë të tjerë në Kahraman Mara Shumëzorën, pastaj 10 të tjerë vazhdojnë edhe pas 105 orësh të nxirën. Flasim për persona në jetë gjithmonë, ëh? Po, persona në jetë, domthonë ato që nxirën mendoj që janë të gjallë. Mësuan që përpara pak çastesh ka qenë një familje prej 7 antarësh që janë nxjerrë të gjallë pas 105 orësh nga tërmeti. Po. Po, duan edhe 10 të tjerë, në fakt, vazhdojnë të nxirën. Pra nga gërmada, është vërtet mrekulli, për shkak se në një tërmet të tillë, me një shkatrim masiv të tillë, në qyteti Hatajt, apo Kahraman Marashit, nuk ekziston më qytet, është gërmada e tërë, nuk ekziston një qytet të tillë më. Që flasim qyteza 1.500.000 deri 2 milion banorë. Që të dyjat janë shembun, në farë mënyrë, 90% e saj dhe brenda këtu shtuar edhe kushtet të jashtëzakonshme të ftohta, në fakt klimatike, borë, erë, shi, dhe gjitha këto, duke së pasur parasysh edhe thellësin, cilët shumica janë 40-50 metra në gërmadha, dhe në basë 105 orëve, në ekspertët në kushtë normale, në deri në 72 orë, shanset për jetes zvoglonë në vetëm 3%, pas 90 ditës në vetëm 1%, dërsa pas 105 orëve, gati se është e pa mundur në farë mënyrë në basë shumica ekspertëve. Po, dhe kjo do të thotë që këto raste janë ato që po bëjnë të gjithë grupet e kërkim shpëtimit të besojnë që ende mund të nxjerrin jetë njerëzisht të gjallë nga aty.
Definitivisht që gjetja këtyre njerëzve, këtyre fëmijëve, veçanërisht nxjerrja e gjallë e tyre, domethënë entuziazmi që krijohet në grupet nga grupet e kërkim shpëtimit, domethënë gëzimi, lotat që dalin nga gjitha ata grupe, këto janë forca shtytëse dhe shpresa që edhe një frymë, edhe një zemër e gjallë që rreh në ngërmadha të nxirret. Domethënë kjo është e fuqia motivuese dhe shtytëse cilët e bën gjendën të jashtëzakonshme, e bën në gjithë këtë fatkeqësi është mrekulli, në fakt, dhe kjo na mban gjithëve neve të shtangur përpara ekraneve televizive, na mban të shtangur përpara rrjeteve sociale, domethënë të jemi në kontakt vazhdueshëm me çdo njeri që është në teren, domethënë duhet kemi parasysh këto edhe një element rrjete sociale ka bën një punë të jashtëzakonshme, veçanërisht Twitterin në Turqi është për shkak se është jashtëzakonisht po është jashtëzakonisht i ndarë dhe shumë mëna në pjesë mirë e madhe e të mbjetuarve vazhdojnë të shkruajnë Twitter, japin adresën dhe mesazhin që jam i gjallë këto dhe japin adresën, pastaj kjo lehtëson punën ekipeve të kërkim pra, shpëtimit, pra është një organizim. Se kjo është era parë që e dëgjoj këtë gjë. Prandaj duat ndalem pak. Ti po më thuaj që ka persona që janë nën rënoja të mbjetuar që shkruajnë në celular jemi në këtë zonë dhe më pas shkojnë grupet e kërkim shpëtimit që i shpëtojnë. Po, pikrisht, kjo është e rastit, duanën, ndihma e rjetëve sociale që e banë, është një numër bukurimiri i të shpëtuarve, janë zjerur në bastë të rjetëve sociale, pra, veçanërisht Twitteri, është jezëkoni shumë i përhapur në Turqi, është numër një, duanën, këtë aspekt, në aspekt në medjave, dhe njerëzit edhe pas 7-10, 10, 90, 100 orëve, vazhdojnë ata që kanë ender bateri në telefonat e tyre, të shkruajnë dhe kjo u ka lehtësu jashtëzakonisht shumë punë edhe ekipeve të kërkim shpëtimit edhe e ka përshpejtuar mbjetesën e tyre. Do me thënë ka raste nga ata personat të cilët kanë quar mesaj në Twitter që jemi në këtë zonë, grupet e kërkim shpëtimit kanë shkuar dhe më pas kanë shpëtuar. Po, kemi me qindra, me mira rasti janë të tila. Në shumica dërmuës e tyre janë duku nëzirë, por ka dhe njerës që përshkak gërmadheve të jashtëzakonshme dhe përshkak të shembjeve të shumë të albanesave nuk e din cila është adresa e sakt, përshkak se në këtë glamur, në këtë të rast të shkatrimit masif është vështirë të gjithë se cila është banesa e sakt për cilën flitet, arrit ta kuptoj. Për shembull, në këtë plan që jemi duke ndjekur në këtë çast, është vështirë të ndash banesën nga banesa për të gjetur se ku është personi i gjallë që shkruan. Pikrisht, një element tjetër është që pas tërmetit ja vlen teksot është ndoshta era e parë që përdoret si teknologji, është dronët bajraktar, po të njëjtën kohë dhe AKNJ dhe dronët tjerë në bashkëpunim me operatorët telefonit, këto që janë lokal në Turqi, Vodafone, Turkcell dhe tjerët, së bashku kanë arritur të që dronët, brenda dronit të integrojnë sistemin e telefonatëve dhe kjo dronët 24 orë vazhdojnë mbi gërmadha të vazhdojnë dhe ai dronët në përmjet operatorve u dërgojnë valë poshtë gërmadheve dhe kjo amëndëson lidhjen telefonike cilët ata dërgojnë mesaje dhe të tregojnë vendin ku janë që grupet e shpëtimit pasaj të shkojnë dhe të shpëtojnë. A, e kuptoj, ata janë të cilët dërgojnë valët, internetin edhe gjithçka që nevojitet në mënyrë që ata të çojnë mesazhe. Se doja në fakt të pyesja në atë shkatrim se si është e mundur që telefoni të punojë apo të ketë val apo të ketë internet edhe detaje të tjera. Po duket se dronët bajraktar janë ata që ndihmojnë, po thua. Po, dronët bajraktar AKNJ, por edhe manon Aksungar janë tre lloje të dronëve të cilëve vazhdimisht kanë për shembull kanë kozja të gjatë që mund të qëndrojnë në ajër manon deri 35 apo 40 orë mund të qëndrojnë dhe vazhdimisht këto 25-30 dronë vazhdimisht qarkullojnë, domethënë të integruar sistemin e operatorëve telefonik, cilët e mundësojnë që ata poshtë të gërmadheve të kenë qasje në valet telefonikëve, që të thirrin pastaj shkruajnë zakonisht në Twitter apo në numrat e emergjencës dhe pastaj kjo u lehtëson shumë punën edhe ekipeve të kërkim shpëtimit. Kjo është një nga arsyet pse dhe për skaj shkatrimit të tillë masiv vazhdon mrekullia e gjetjes së personave. Cili ose cila është historia
e shpëtimit që të ka tërhequr më tepër vëmendje dhe që të ka bërë më tepër përshtypje. Ne kemi parë shumë fëmijë që shpëtojnë, kemi parë një motër që shpëton bashkë me të vëllain, kemi parë një grua që sjell në jetë një fëmijë nën rënoja. Kemi pa fund histori shtetile. Do të thotë është vërtet e vështirë të ndash, për shkak se duke qenë 24 orë, do të thonë, duke ndjekur çdo rast thuajse, do të thonë, nga afër, edhe çdo duke ndjekur live, në fakt, është jashtëzakonisht e vështirë, do të thonë, të veçosh një rast apo tjetër, do të thonë. Ka qindra mira historira të tillë, më veçanërisht fëmijëve të nxjerrur jashtë. Ajo që potencova dhe më bërëm, në fakt, fëmija 10 ditëshe, u shpëtua më bërëm nga me nënën e vetë, së pashko 10 ditëshe, pas e pak 20 ditëshe një fëmi tjetër, në fatkecish nënë e saj nuk arritit në bjetoje, por fëmija 20 ditëshe u shpëtua, pas e kemi rast të tjera, të tila të jezakon që babaj duke marru në gjoks në fakt fëmijën e ti, babaj i vdes, ndërsa për shkak se ka mbajt në gjoks për 3 dit, fëmija jeton, manën. Ka, është fëmija që shpëtohet pastaj dhe fjale e parë që thot, unë thot që në shkollë, nesër kam shkollë, unë do të shkoj, manën, në guzet mungoj. Manën, ka historit pa funqme, manën, tilë të, e cila është e jezakonshme të, dhe është e pamundur në fakt të transmetohet në përmjet fjalëve, është ndjenjë, është janë fjalët janë të pakta, janë të pafuqishme të shprehin fuqinë dhe madhështinë e mrekullive që ndodhin në njëtën kohë dhe fuqinë e apokalipsit, anë tragjedisë që vazhdon të jetë në pjesën jugore të Turqisë, por edhe në verin e Sirisë. E Jupi, shumë faleminderit për të gjitha detajet, po mbi të gjitha për të gjitha informacionet që shumicën prej tyre i dëgjuan për herë të parë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju.